Një fëmijë 18 muajsh është dhunuar fizikisht në një çerdhe private në lagjë numër 8 në zonën e njohur si Çezma e Ferrës në Durrës. Ka qenë nëna e vajzës e cila ka bërë denoncimin në polici. Emitura jeton me nënën dhe gjyshen në kushte të vështira ekonomike. Ndërkohë gjyshja tregon se voglushja kishte shenja në fyt dhe në shpinë. Nuk e dim kush na e rroi vajzën, vajza erdhi e rrahun. Ishte goditë se faqja, në fyt e ka vënë kurriza lagishta. Ja ku as nuk është u vajza. Çe vajza. Ku e kemi na? Çe vajza she. Çe shtunë. O dëshova te kjo edukatorja që kena në lagje. Po dy ditë kishim çe kishim çuar. Edhe banorët e pallatit shprehen se kanë mbetur të shokuar nga dhuna. Dyra këto më shkujtme me gishti, edhe qa me pak, edhe nuk me të frima i zinë, dhe gjo tjetë. Po më se këtu më jakon është të jo. Në të përnën në to, rrinë me qera shketër, më halë tine, punë tine, pa gjo më tepë. Si pas ekspertizës mjeko-ligjore, rezultoj se voglushja ishte dhunuar fizikisht, ndërsa pronari qerdhes është proceduar penalisht nga policia.